Unë kam punuar jo pak 5 vjetë për departamentin e shtetit në Kosovë dhe në Afganistan, di se si funksionojnë gjërët... Keni punuar për UNMIK apo për departamentin e shtetit? Jo, për departamentin e shtetit. Kam punuar për ambasadën amerikane dhe për USAID-in. USAID-i ishte për në ambasadës dhe të njëtët procedura i kishtim. Keni punuar për departamentin e shtetit? Po. Është shpallur Salibisha në Ngrata dhe jo keni zgjedhur zotin Berisha që ka shpallur në Ngrata departamentin. Patjetër, dhe këtu duat unë e njoh mirë ligjin amerikan sepse ishim të detyruar që ta zbatonim ligjin amerikan, kushtetutën amerikane për aq kohë sa punonin brenda ambasadës amerikane. Por në dijenin time, mbase ambasadori mua më korrigjon, është vetëm politikan që shpallet në Ngrata shumë vite pasi ka ikur nga pushteti, është thjesht një opozitar. Thjesht një deputet i cili mjetin e vetëm ka Facebookun. Madje i tërhequr edhe nga vendimarrja politike. Jo, dhe vërteta kjo është, jo ajo që Luzi Basha her pas here thotë që ai ka marrë vendimet në ndërkohë që pretendonte që ishte tërhequr. E dyta që bën çudi është që nëse një kongresmen kërkon, dhe unë di ku na kërkonin informacione që duhet brenda ditës, brenda natës t'i dorëzohesh çdo informacion i detajuar një kongresmeni. Fakti që është vënuar 5 muaj, do të thotë që është e çuditshme, dhe shkojmë tek ajo çka Sali Berisha ka pretenduar që në fillim që nuk ka dosja, është bosh. Jo, vetëm është vënuar 5 muaj. Edhe pas 5 muajsh nuk ka përgjigje. Nuk ka përgjigje, pra, dhe fjalia e fundit është që po vonon përgjigjen qëllimshëm, po vonon departamenti i shtetit pjesën e monitorimit dhe accountability, do me thënë, të kongresit ndaj departament, ndaj vendimeve të departamentit të shtetit. Pra, në fund të ditës, ajo që unë kam përshëndetur dhe më ka pëlqyer fakti që Sali Berisha nuk zgjodhi rrugën si gjithë politikanët e tjerë, apo të atyre që janë shpallur non grata nga departamenti i shtetit, nga sekretari e lobimit. Merë një firmë lobiste, shkon hap dosjet, kërkon një mik këtu, një mik atje, por ka shkua, ka zjedhur një gjykat ndërkomtare, thjesht për të vënë në vënd dinjitetin, është betej për dinjitet. Pra, nuk është betej për ta rikthyer, e ka thënë zoti Sali Berisha, e ka thënë, unë nuk dua ta ndryshoj, sekretari i shtetit ta ndryshoj vendimin. E mund ta marri këtë vendim, është i bindur që dosja është bosh, ka shkuar në një gjykat ndërkombëtare për të vërtetuar këtë fakt. Thjesht betej për dinjitet, që nuk ka të bëj fare, në fakt, me betejën, me lëvizje foltoria. Le të themi, e cila po në fakt po e ringren dhe po rithemelon një parti që unë dhe gjithë ju kam përshtypjen që jemi këtu, e kemi dëshiruar që në themelim dhe deri sot.